nderuar të shikuesit të dashur më Krishtin, ja takuam përsëri emisionin Katekizmi Krishter Ortodox. Për të kujtuar, ky është emisioni i 18 dhe në emisionin e kaluar kemi folur për virtutet, në fund folëm për virtutin e diturisë. Edhe në këtë emision do të vazhdojmë të flasim për virtutet e krishtera dhe më konkretisht për virtutin e dëshmërisë, përmirësisë dhe të bindjes. Njëri u i ditur që ka njëri jeton si pas vërtetësisë me anë të njëjetet krishter dhe të ndershme. Dëshmëri do thot para se gjithash të flasësht të vërtetën dhe kur mos japësht dëshmi të reme, ashtu si shna thot dhe në porosit, mos bëjt dëshmi të reme kunder të afërmi tëndë. Në librin e fjalëve të urta na thot, Zoti uren këto gjashtë gjëra, madje shtatë janë të neveritshme për të, sytë krenarë, gjua gënjeshtare, duar që derdhin gjakë pa fajshëm, zemra që kurdis planet të këqia, këmbët që turen drejt së keqes, dëshmimtari i rem që thot gënjeshtra, dhe ai që shtje grindje midis vëllezërve. Ky është thelbi i mësimit krishterë dhe i vet apostujve të Krishtit. Ja çfarë thot apostull Pavli në letrën drejtuar Korintasve, edhe lutem Perëndis që mos bëni ndonjë të keqe. Ne në fakt nuk kemi asnjë forcë kundër të vërtetës, por vetëm pro së vërtetës. Përsëri, apostull Pavli i drejtohet krishterëve në atë kohë dhe në çdo kohë, largoni gënjeshtrën nga njëri tjetri dhe thoni të vërtetën njëri tjetrit sepse jeni pjesë e një trupi, pra e trupit të Krishtit. Dëshmëri do thotë gjithashtu të veprosh sinqerisht dhe hapur, pa shtirje apo paraqitje një figure të rreme për veten. Do thot me i fjalë të mos jesh një hipokrit. Dhe hipokrizia shoqërohet me gënjeshtrën dhe mashtrimin. Dhe gjën e parë që Zoti akuzoi ishte djalli, sepse djalli, tha Krishti, është babai i gënjeshtrës. Dhe kur ai flet gënjeshtrën, flet nga vetvetja, sepse ai nuk qëndron në vërtetë dhe në të nuk ka të vërtetë. Po jo vetëm djalli, por dhe gjitha ata që shërben djalli me dashje dhe pa dashje, pra që thonë gënjeshtrat e djallit, janë si djalli gënjeshtar. Dhe Zoti Krisht paralajmëroi se mbas ti do vinë shumë profetë rem që do e shfaqin veten si shpëtimtar, por besimtarët nuk duhet gënje. Ja shfarë na thuhet te Ungjilli sipas Mateut. Ruhuni se mos ju mashtrojnë do kusht, sepse shumë do të vinë në emrin tim duke thënë unë jam Krishti dhe do të mashtrojnë shumë njerëz. Do dalin shumë profetë të rem dhe do të mashtrojnë shumë njerëz, sepse do dalin Krishtë të rem dhe profetë të rem dhe do të bëjnë shenja të mëdha dhe mrekullitë të tilla sa ti mashtrojnë, po t'ishte mundur dhe të zgjellurit. Në çdo kohë do ketë mashtrues, por në kohën e fundit, të gjithë mashtruesit do të kulmojnë me Antikrishtin, i cili do të vijë me fuqinë e Satanait. Ja çfarë thotë Shën Joani Apostulli dhe ungjillon në letrën e tij të dytë, sepse në botë kanë dalë shumë mashtrues, të cilin nuk rrëfejnë se Jezu Krishti ka ardhur në mish. Ky është mashtruesi dhe Antikrishti. Por Zoti Krisht, ata që qortoi më shumë, ishin skripët dhe farisejnë, të cilët fatkesisht shfaqeshin si besimtar, por në të vërtet ishin hipokrit dhe armisht më të mdhenj të Krishtit, të cilët ata e akuzohen dhe gjukuan atë padresisht. Ja që po i thotë Zoti atyre, mirë ju skripët dhe farisej hipokrit, sepse pastroni anën e jashme të kupët dhe të pjatës, dërsa për brënda jeni plot me grabitja dhe teprime. Farisej i verbër, thotë, pastroa më përpara brënda kupën dhe pjatën, që edhe për jashtë të jetë e pastër. Mirë ju skrip dhe farisej hipokrit, sepse i ngjani varreve të zbardhura me gëlqere që nga jashtë duken të bukur, por për brënda janë plot eshtra të vdekurish dhe gjithë farë pa pastërtish. Kështu dhe nga ju nga jashtë u paraqitni njerëz si të drejtë, por për brënda jeni plot hipokrizi dhe pa udhësi. Zoti i këshilloi nxënësit e tij duke thënë ruhuni nga brumi i fariseve, që është hipokrizia. Prandaj duhet kemi kujdes të dashur më Krishtin me hipokrizin, të paktën për para Zotit. Ndoshta në marrëdhënie me tjerët ne mund kemi një mask, se jo të gjithë mund na kuptojnë. Pra, ose më mirë të themi, ne nuk mund ta tregojmë veten ashtu siç jemi tek të tjerët, po këtë nuk mund ta fshejmë për para Perëndis. Kur lutemi për para Zotit, ne duhet jemi të sinqert, dhe sidomos dhe për para atit rëfyës. Personi shpirtëror i sinqert nuk është hipokrit. Ai e paraqit veten dëshmërisht çfarë ai është dhe nuk pretendon të jetë çfarë ai nuk është. Ai e tregon veten sakt ashtu siç është.
Ai e shtërsisht i ndershëm dhe i pasën gjithçka që ai mendon, thot dhe bën, duke ditur se Perëndia shikon gjithçka dhe gjykon me drejtësi të gjithë ata që ecin me ndershmëri. Prandaj, të kemi parasysh të jemi të ndershëm përpara Zotit, përpara të afërmit. Por le të vazhdojmë të flasim dhe për virtutin tjetër, për virtutin e përulësisë. Në traditën ortodokse, Përulësia është quajtur shpesh nëna e të gjithë virtuteve. Dhe krenaria e kundërta shkaku i të gjithë mëkateve. Dim që njeriu i parë ra për shkak të krenarisë, sepse kërkonte ta lartësonte veten, si Perëndi duke u larguar ose duke thyer porosinë e Perëndisë. Personi i ditur dhe i ndershëm është njeriu i përulur. Ja çfarë na thuhet përsëri tek fjalët e urtë. Përpara shkatrimit vjen krenarësia. Dhe përpara rrëzimit fryma krenare. Më mirë të kesh frymë të përulur me të mirët, se sa të ndash prenë me krenarët. Krenarësia e njeriu të çon poshtë atë, por ai që ka një shpirt të përunjur do të ketë lavdi. Të gjitha këto na thuhen në dhjatën e vjetër. Por edhe në dhjatën e re na flitet për përulësinë. Dhe modeli i përulësisë është vetë zonja Hyllince, e cila kur dëgjoi fjalët e Kryenjit Gabriel, ajo u bindë sa të ishin fjalë dhe thire nga Zotit dhe tha, ja, shërbëtoria Zotit u bëft mbi mua si pas fjalës tënde. Dhe, kur zonja Shëmëri vajtit tek Elisabeta, atere ajo frymëzua nga shpirti shenjë dhe filloi të thotë këtë him. Zoti i shpërndan krenarët në mendimet e zemrave të tyre dhe i lartëson ata që janë të përullur dhe të butë. Sepse, kushdo që lartëson vetën do të përunjet, dhe kush e përun veten do të lartësohet. Përësi nuk do thot degradim ose vrasje të ndërgjegjes. Ajo nuk do thot një qëndrim i jashtëm poshtërus ndaj vetës. Shpesher kjo është një lloj hipokrizie ose një krenari e veshur me përësi. Dikush më ka thënë një histori se si ai dëgjonte një person që kishte afër duke thënë unë jam njëri më katar, unë jam njëri më katar. Atëre, a i tha, unë desha ta përvoj vërtet, a i ndjenjë vetës është më katar, dhe një dit u takuan këta dy miqë me njëri tjetin, edhe personi i tha, jam bindur miku i dashur se ti e vërtet më katar. Atëre, a i që thoshte vetën më katar, tha, kujti thua më katar, mua më thua më katar ti? Pra, reagimi ti ishte komplet një reagim egoist dhe krenar, dhe gjitha jo, çfarë i thoshte për vetën, unë jam më katar, ishte një krenari e shtirur ose e veshur me përulësi hipokrite. Prandaj, tjesh i përulur do thot mbi të gjitha të shosh realitetin, ashtu si ai është aktualisht në lidhje me Perëndin, do thot të njohësh veten dhe të tjerët, ashtu si të nje dhe na nje Perëndia. Shën Isak Siriani na thot, më e madhe se të ngjallësh të vdekurit është përulësia, Përëndësia është të njohësh veten që pa i në Perëndis je dhe mëkatar dhe i vdekur. Por, kush është përëndësia e vërtet? Përëndësia e vërtet dhe përëndësia e vërtet, ose i përulluri i vërtet, është vetëm Perëndia. Sepse Perëndia që është i gjithë pushtetshëm, i pakufizuar në pushtet në lavdi, a i zvogëlohet sepse a i meret me më të velit, meret me zojt e qelit, si shta dhe Krishti, shikoni zojt e qilit, as nuk mbjellin, as nuk korin, kush ju shenë ata? Pa tjetër që Perëndia, pra, Perëndia porullet dhe merët me zojt. A i vesh barën e fushës, përsëri Krishti thash, ikoni barën e fushës, kush është veshur si ato? Pa tjetër që Zoti i vesh, dhe Zoti është i mirë me mëkatarët. Pra, porullet dhe merët me mëkatarët, si shtot përsëri Zoti Krishti dhe Perëndia është i mirë, dërgon diellin dhe shiun si për të mirë, dhe për të këqij. Dhe vetë Krishti është shoqëroi me mëkatarët për t'i shpëtuar mëkatarët. Pra, ashtu si Perëndia është i përulur, edhe Krishti, biri i Perëndisë dhe biri njeriut, është i përulur. Sepse, si thash, ai shoqëroi me të thjeshtët, duke u bërë shërbëtori të gjithëve, dhe mbi të gjitha, Krishti mori mbi vete mëkatet e gjithë njerëzve. Veprimi i fundit që bëri Zoti Jezu Krisht ishte një veprim i çuditshëm për nxënësit e tij. Ai hoqi rrobat, u shfaq si një skllav përpara nxënësve të tij, mori një legen me ujë
në i peshirë dhe filloi t'ju laj këmbët apostullëve. Madje edhe Judës ishte trathar. Dhe çfarë thot Zoti mbasi kryvi këtë veprim? Në qoftë se unë Zoti dhe mësuesi juaj, ju kam larë këmbët, edhe ju duhet i lani këmbët njëri tjetrit. Unë në fakt ju kam dhënë shembullin që ashtu si ju kam bërun, bëni edhe juve. Pra shembulli që la Krishti apostullëve dhe apostullit pasaj të gjithë të krishterëve është t'i lajmë këmbët njëri tjetrit. Fjala t'i lajmë këmbët njëri tjetrit nuk do thot thjesht një veprim fizik për t'i lajmë këmbët njëri tjetrit. Do thot të përulesh, të bësh shërbëtor sklav i tjetrit. Pra ta nderosh tjetrin më lart se veten. Ju e dini se të parat e kombeve i sondojnë ato dhe të mëdhenjt përdorin pushtet mbi to. Por midis jush kështu nuk do të ndodhë. Madje se cili për jush që do të dojë të bëhet i madh, le të jetë shërbëtori juaj. Dhe kushdo për jush që do të dojë të jetë i parë, le të jetë sklavi juaj. Sepse edhe biri njeriu nuk erdhi që t'i shërbejnë, por për të shërbyer dhe për dhënë jetën si çmim për shpengimin e shumë vetave. Këto janë fjalët e Krishtit që u tha apostullëve, këto janë fjalët themelore për të gjithë të krishterët në marrëdhënie me njëri tjetrin. Prandaj të gjithë krishterët duhet të ndjekin shembullin e Krishtit në provinsinë e tij. Ja çfarë mëson apostulli Pavli. Mos bëni asgjë për rivalitet, as për mendje madhësi, por me përurësi, secili ta çmoj tjetrin më shumë se vetveten. Mos mendoj secili për interesin e vet, por edhe atë të tjerëve. Kinini ju në po atë mendje që ishte në Isu Krishtin, i cili edhe pse ishte në trajt perëndie, nuk e çmoi si një gjë ku të mbaj fort për qenë barabar me perëndin, por e zbrazi veten e tij duke marr trajt të shërbëtori. Ai u bë ngjashëm me njerëzit, dhe duke gjetur nga pamja e jashme po si njeri, e përuli vetveten, duke i bërë i bindur deri në vdekje, deri në vdekjen e kryqit. Prandaj edhe Perëndia e lartësoi madhërisht dhe i dha një emër që është përmbi çdo emër, që në emër të Isu Krisht të përkulet çdo gjuhë i krijesave ose gjërave qellore, toksore dhe në toksore, dhe çdo gjuhë të rrëfejë se Isu Krishti është Zot për lavditë të Perëndisë atë. Lartësimi i Krishtit si njeri varë kryesisht në përulësinë e tij, në vetëzbrazjen e tij, që është madhështia e vërtet, madhështia hyjnore, që do thotë ti jesh i aftë për të bërë më i voglit tek më të vegjlit. Prandaj, kjo është përulësia e Krishtit. Por përulësia e vërtet e njeriu të mëkatar është që ai të njohë të vërtetën lidhje me veten, sipas hirit që Perëndia i ka dhënë gjithë secilit. Gjithë secili duhet kuptoj se me të vërtet është i pari dhe më i madhi i gjithë mëkatarve. Pse? Sepse gjithë secili ka mëkatuar në një mënyrë si asnjë tjetër. Ne kemi një marrëdhënie personale me Zotin dhe çdo mëkat që ne bëjmë është një mëkat personal ndaj Krishtit. Dhe mëkatet tona nuk i ngjajnë mëkatet e tjerëve. Prandaj çdo njeri prej nesh duhet ta quajë veten si mëkatari më i madh. Ne nuk duhet ta krahasojmë veten me të tjerët përballë Krishtit, por ne me Krishtin. Prandaj, si që dëgjuam, etrit e shenjtë dhe Shën Andrea i Kretës thot, ti duhet të ndjesh veten si mëkatari më i madh. Personi me të vërtet i përulur është ai që duke rëfyer mëkatet e tij, është besnik në të paktat dhe duke u bërë kështu lartësohet nga Zoti dhe vendoset mbi të shumtët. Vetëm një person i tillë do të hyjë në gëzimin e Zotit të tij. Të themi dhe dy histori në lidhje me përulsin. Kemi dëgjuar për Shën Andonin e madh që quhet edhe babai i murgjërisë. Shën Andoni i madh që në moshën shumë të re u largua nga bota dhe bërë një jetë shumë të përkushtuar, një jetë hiperbolike dhe arriti në virtute shumë të larta. Por ai ishte duke menduar një ditë kush kishte arritur virtute të tjera më të larta se ai. Dhe Perëndia për ta përulur Shën Andonin të madh që ai mos të binte nga krenaria, dërgoj një angjël dhe i tha, është një më i lartë se ty, i cili ndodhen në qytetin e Aleksandrisë. Atëherë Shën Andoni me i dëshirë shumë mirë kërkoj të takonte këtë njeri që të mësonte. Dhe angjëli e drejtoj në qytetin e Aleksandrisë dhe e qoj për balë një dyqanit e një kupcari. Dhe i tha, ja, ai kupcari është më i madhë se ty. Atëherë Shën Andoni hyri dhe i foli këti kupcar. Vla, a mund më të rego se çfarë bën në jetën tënde?
Dhe kupcari, me shumë përësi, me thjesi, i tha, unë kam një familie, punoj këtu, ato që mbledh, gjysmat ja o jap të varfër, gjysmat i mbaj për familjen time, shkoj në kish, lutem, pendohem, rëfem, kungohem. Shëndoni i digjoj këto, por nuk u bin, sepse a i kishte bërë gjëra më të mëdha se këto. I tha, vëlla, po diçka tjetër, çfarë bën me veten tënde? Atëre kupcari, përsëri me shumë thjeshtësi tha, ati tha, kam një mendim që nuk më largohet asnjëherë nga mendja ime. Unë gjithmonë mendoj dhe kam të ngulur thellë brenda qenies time që të gjithë qytetarët ose qyteti do të shpëtoj, vetëm unë do dënohem. Shënëndoni e kuptoj se prandaj kjo njeri ishte më i lartë se ai, sepse kishte një mendim të përullur për veten. E quante veten mëkatarin më të madh dhe nuk e krahasonte me të tjerët. Tregohet edhe një tjetër histori nga jeta e Shën Siluanoit Athonitit, një shenjtor shumë i madh, i cili kaloi në disa kurbë, derisa arriti në porosin më të thellë ose në porosin e Krishtit. Shën Siluanoi që në moshtëre edhe ai u bëmurg, pati një vizion nga Krishti, por një aq shpirtëror i tha, kur ti në këtë moshë ke parë këtë vizion nga Krishti, çfarë do ndodh me ty kur të rritesh, kur të bësh më i madh, domethënë? Atëre kjo e çoi atë në mendimin krenar dhe hiri i Perëndis e braktisin në farë mënyre që ai të mësoje që mos krenohet. Dhe pati një luftë shumë të madhe me demonët. Dhe më në fund pasi ishte i lodhur tha, o Zot, deri kur? Pse tregohesh kaq e ashpër? Atëre dëgjoi zërin e Krishtit që tha, Siluan, krenarët vuajnë nga demonët, por që shpëtosh për tyre, mbaje mendjen tënde në ferr dhe mos u dëshpëro. Kjo është rruga më e sigurt që ne të shpëtojmë nga një mendim egoist dhe krenar për veten. Gjithmonë duhet ta quajmë veten si mëkatarin më të madh, duke mos e krahasuar veten me tjerët, por përballë Krishtit. Dhe nëse kemi një mendim të mirë për veten, asnjëherë nuk do ta pranojmë. Është një kurth i të ligut, i cili kërkon të na fusim mendime të mira për veten, që kështu ne të shkëpusim marrëdhënien me Perëndin, të shkëpusim atë pendimin dhe porosinë e vazhdueshme që të na rrëzojë. Dhe përsëri do ta mbyll këtë bisedë për porosinë me Shën Andonin e Madh, kur Shën Andoni dha frymën dhe po shkonte drejt qiellit, përsëri djalli e sulmoi deri tek porta e paradisit duke thënë rrugës: "Më munde Andon, më munde." Po Shën Andoni kishte mësuar mendimin e përulur dhe i tha, akoma s'të ka mundur. Vetëm kur Shën Andoni hyri në parajs, atëherë thuhet që ai doli, nxori kokën e tij dhe i tha, tani tha të mundet, sepse vetëm në parajs njeriu nuk mund të mëkatoj sepse ka hirin e pak gabushmërisë. Prandaj të dashur më Krishtin, kini kujdes. Derisa ty në parajs, mos mendoni asnjë mendim të mirë dhe të lartë për veten, sepse është kurth idealit i cili kërkon të na rrëzojë me mendimin egoist krenar, ashtu si ai dhera nga parajsa bashkë me demonët. Por le të vazhdojmë dhe të flasim edhe për virtutin tjetër, të fundit që do flasim për sot, bindja. Duke folur për porosinë e Krishtit, Shën Pavli thot se Isu ishte i bindur tek Perëndia Ati i Tij deri në vdekje të kryqit. Me të vërtet, Isu ju bind Perëndis në të gjitha gjërat që ai bëri. Ja çfarë thot Zoti Krisht për veten, sepse un kam ardhur nga qielli jo për të bërë vullnetin tim, për vullnetin e Atij që më ka dërguar. Ky është vullneti Atij që më ka dërguar, që un mos humbas asnjë nga të gjithë ato që ai më ka dhënë, por të ringjall në ditën e fundit. Gjithçka që Isu i ka dhe është e ka marrë nga Perëndia Atë, që prej përjetësisë biri e ka dëgjuar Atin, në mënyrë të përsosur duke bërë punët e Atit. Vetë Zoti Krisht tha, unë asgjë nuk bëj nga vetvetja, por unë bëj sa shoh dhe bën Ati im. Dhe vullneti Perëndis për binë e tij ishte që ai të bëj njeri, pra të mishëroj, të merrte mbi vete mëkatet e botës dhe të vdiste në mish, me qëllim që të ngjallte të gjithë të vdekurit, shpirtërisht dhe trupërisht, që asnjë të mos humbiste. Prandaj Isui u bë kreu i bindjes synore dhe të përsosur, duke na dhënë shembullin unikal. Kur Zoti Krisht ishte në agoni në kopshin e Gjetsemanis, ai mori në atë çast mëkatet e gjithë njerëzve dhe në farë mënyre atë frymën rebele të njerëzve kundër Perëndisë që vjen nga egoizmi dhe krenaria.
Shikoni çfarë tha Krishti. Ati im, në qovë se shtë mundu lërgoj për me këtë kup, me gjitha të jo si duon, por si don ti. Në qovë se nuk është mundu që kjo kup lërgojt për meje, pa o pirë për meje u bëftë të vullnet jytë. Të dashu më Krishtin, nuk ka degradim në bindje të Perëndia, as do një turp, apo poshtërim. Për kundrazi, të bësh vullnetin e Perëndis është lavdi dhe nderë, është digniteti më i lartë i njerëzit, gëzimi dhe kënaqësia ti më e madhe. Është rruga e përsosjes për gjithë dhe për vetë Isuin si njeri. Ja çfarë thot apostulli Pavli në letrën drejtuar Hebrejve. Edhe pse ishte bir, mësoi të jetë i bindur nga ato që pësoi dhe si u bë i përkryer, u bë veprojnësi i shpëtimit ta mëshuar për gjithë ata, që i binden. Mosbindja ndaj Perëndis dhe birit Perëndis, pra Isu Krishtit, është burimi i të gjithë mëkateve. Refuzimi i nështrimit ndaj Perëndis në të gjitha gjërat është shkaku i gjithë vuajtjeve dhe vdekjes. Ata që dëgjojnë ungjillin dhe nuk arrin të hyjnë në mbretërinë e Perëndis, nuk hyjnë vetëm për shkak të mosbindjes, sepse nuk duhet jemi thjesht dëgjues, por duhet jemi zbatues të fjalës Perëndis. Në traditën shpirtërore ortodokse, bindja është një nga virtutet themelore. Bindja tek Zoti, bindja tek ungjilli, bindja tek kisha, bindja tek udhëzit e kishës, bindja tek prindrit, bindja tek pleqt, tek çdo pushtet njerëzor. Ne do të bindemi kur ata nuk dalin kundër vullnetit të Zotit. Dhe bindja tek njëri tjetri me frikë Perëndie. Nuk ka jetë shpirtërore pa bindje, as dhe liri apo shlirim nga pasionet dhe epshet e mëkatshme. Ti nështrohet disiplinës së Perëndis në gjitha format e saj njerëzore është e vetmja mënyrë për të hyrë në lirinë e lavdisë së bijve të Perëndis. Perëndia na disiplinon si fëmijët e tij, nga dashuria e madhe për ne. Ai na qorton për të mirën tonë, që ne të mund të marrim pjesë në shenjtërinë e tij. Bindja jonë ndaj urdhërimeve në disiplinën e Perëndis është shenjë ekskluzive e dashurisë sonë për atë dhe për birin e tij. Prandaj të dashur më Krishtin, neve duhet të bindemi, sepse si që dëgjuam edhe më sipër, nuk ka shpëtim pa bindjen. Dhe ja çfarë thotë shën Ioani në ungjillin e tij. Kush ka urdhrimet e mia dhe i zbaton, është ai që më do. Dhe kush më do mua, ati im do të doj, dhe unë do të dua dhe do t'i tëftem ati. Nëse ndë kush më do, dhe zbatoj fjallën time, dhe ati im do të doj dhe ne do t'im të kaji dhe do të bëjmë banes të kaji. Kush nuk më do, nuk i zbaton fjallët e mia, dhe fjallën që po dëgjonin nuk është e imja, por ati që më ka dërguar. Prandaj, si që dëgjuam, kjo pjesë e ungjillit si pas Ioanit që janë fjalët e Krishtit, tregojnë që bindja në bashkon me Perëndin, dhe bindja është tregus i dashurisë së sinqert që ne kemi ndaj Perëndis. Mund të flasim shumë për bindjen, por do të mbyll me një histori. Një murgjeri vajti të një erond për të filluar jetën shpirtërore, dhe një nga kërkesat e jetës murgjerore është bindja. Është bindja, është papronësia dhe vjegjeria. Atëherë ky erond kërkoi të mësonte këtij djalit të ri bindjen dhe ose për zbuluar virtutin e bindjes që ishte tek ai. Ai mori një shkop të thatë dhe nguli në rër, në shkretir dhe i tha këtij djalit të ri, do shkosh në lumin Jordan, do të marrësh ujë dhe do ta vaditesh. Por që shkonte në lumin Jordan, pothuajse ishte gjysma e ditës ultim. Dhe kështu kthej në mbrapsh duke kaluar gjysmën tjetër. Kështu që për gati 3 vjet ky murg bindës bënte vetëm këtë gjë. Shkonte nga mëngjesi dhe kthehet në darkë për të vaditur këtë shkopin e that. Kaluan 3 vjet. Por mbas 3 vjetës, për hir të bindjes, Perëndia bëri që ky shkop si them të lulzoi. Filloi lëshoi sythe, lule dhe pastaj fruta. Dhe kur këto fruta u poqën, atëherë Jerondi shenjt i mori këto fruta dhe i çoi tek etrit e shkretis dhe i tha: "Hani nga frutat e bindjes." Prandaj të dashur më Krishtin, nuk ka jetë shpirtërore pa bindje. Prandaj nuk ka jetë shpirtërore pa bindje tek ati rrëfyes ose te ati shpirtëror. Shumë krishterë duan të shkojnë tek Zoti, por zgjidhin një rrugë që e zgjidhin ata vet. Kjo është një rrugë e gabuar, se pavarësisht se ne mund të kemi dëshirat mira, veprimet mira, djalli mund na i
t'i tërsoj dhe na i ngatroj rrugën për shkak të mendimit egoist. Kështu që ne duhet të nështrohemi atit rrëfyes ose atit shpirtëror i cili merr të drejta mbi neve, jo që të na sundoj dhe na kontrolloj, por të na udhëq, na drejtsoj dhe kështu ne gjithë lirin ton ja japim atij dhe ai na i rikthen atë, ku neve të arim atë pjekurin shpirtërore, ku neve nuk rrezohemi më për shkak të egoizmit të krenarisë. Prandaj, le të zgjidhim të gjithë nga një atë rrëfyes, nga një atë shpirtëror dhe le të jemi të ndershëm pa hipokrizi përpara Perëndisë dhe përpara atit rrëfyes me mendime të përulura dhe asnjëherë me mendime egoiste dhe krenare për vete dhe mbi të gjitha të jemi të bindur tek vullneti i Perëndisë, tek kisha dhe tek ati rrëfyes. Këto janë virtutet e kështerve dhe këto janë si them rrugët e sigurta për shpëtimin tonë. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.